Jam një femër që shpejt me ngrihe gjaku, ndo shta me shumë se femërave të tjera, por kam gjetur beshtetje tek punëtori i plakave pas i burri im ka ko që ka haruar ta bëj atë pune në shtrat me mua. Historia ime është interesante. Me burrin tim jam njohur në jendenje në një hotel të krye o njoha para 5 vitesh. Ishim duke festuar 8 marsin një grumbull femrash të ministrisë sime, ku edhe punoj si zyrtare, madje kam qenë një her edhe deputete. Në një tavolin, pak sa me largë nesh, ndodheshin tre burra, dhe tek sa pinin kafe, njeri nuk mindan të sytë për as një moment shikimi i ti me bëri kureshtare, me njihte nga dokund apo me shihte për herë të parë. Dhe ndodhi si ndodhi, gjatë, asaj ndenje, me shkojnë në mendje, se si të gjej mundesin që aj të me ofrohej. Doja vetëm të mesoja pse me shikonte me ashtë në gollëm. Dhe pa një e pa dy Pas pasi kërkova falje nga shoqet që i kisha pran, ju drejtova banjos, kin se kisha nevoj t'i laja duart. Aj e kuptoj këtë gjë dhe nuk vënoj as dy minuta dhe në derë të banjos ishte aj. Pse me shikon vazhdimisht, kush jeti, i thash unë ati djalit. Ska rëndësi kush jam, por ka rëndësi që ti me pelqeve që në shikim të parë, ma kthe uaj. Po ti, a mendon se me një shikim mund të me bësh për vete, ja ktheva unë shpejt e shpejt, duke u bergati që të dilja nga banjoja. Por në vend të përgjegjes, a i me roku për krahu dhe si vetetim me puthin e faqe. E hutuar, e di që dridhen këmbet, dhe ngrita dorën tja jepja një shuplak. Mirë po ajë, ishte edhe me i shpejt se unë, dhe pas i mandali dorën, furishëm me puthin e buzë dhe doli nga banjoja para meje. Shkova përseri të këta vullina a shoqeve. Pas një qëndrimi në lokal me shoqe, që ishte bërë mjaft, unë gritem që të dilnim. Edha i doli pas nesh, duke undar nga shoqeria e ti. Në gjarja e me tejme u zhvillua dhe vajti si vajti, por tash jam e martuar pikirisht ma atë njeri. Në filim kemi pas një jetë shumë aktive në shtrat. A i kërkonte që ta bënim atë punen gjdo ditë, por tani nuk ka me dëshirë dhe nuk e di përseë. Shumë rralë e bejmë atë punën në shtratë se bashku me burrin, e kjo gjë mua po me nëvrikos gjatë gjdo dite, sepse jam 38 vjeqare dhe po ndjej dhe kam nevoj që gjdo ditë ta bejatë punën. Prandaj pas një hamendjeje të madhe, Arita dhe ju dërzova kom shiu tim i cili është mjeshtër i plakave. A i sa her që me shihte nga dritarja e baneses e ti, që unë po vija e kur këtheheshe nga puna, dilte në derë, kinë se rastësisht dhe me përshendeste. Nga një herë edhe duke ma shtrenguar dorën, e me shikonte në dritë të syrit. Një dit edhe me tha, Deputete, pse nuk ndalesh as një herë të pish një kafe me mua? apo ju deputetet nuk pi një kafe me plaka gjenjt. Te e di se mua me ka vdekur gruaja, dhe gjithmon kafen e pi dhe e bëj vet. Aty më tha të rëqë, me përmendi që nuk e kishte dhe gruan, dhe ndodhi si ndodhi e një dit e bëra zemrën ngur dhe undalja të pia një kafe në banesin e ti që nuk kishte askënda të të. Po të adin të burri, do gjindosej, por e dija mirë se burri im në atë kohë ishte në punë dhe nuk ishte kur farë mundësie që të kthehej para kohë në banës. U futa brenda, dërsa atë e kapën dhe emosjonet, por edhe mua me filluan sa të dridhura, sepse e dija se si do përfundonim. Pasi i soli a i kafet, i soli edhe dy gota dhe një shishe verë, e hapi dhe i mbushi gotat dhe i në gjysëm. E ngritëm gotën në një shendë o lije dhe shpejt u gjendën të zbrazëta. Gotë pas gotë e gotë pas gotë, përfunduam duke unë gatsmuar me njëri tjetrin filluam duke i hedhur fjalë njëri tjetrit dhe pas ca momentesh kaluam në dhomën e ti të gjumit. Para se të futeshim në dhomë, a i më tha, mbylli sytë dhe me lërë të të surprizoj. I mbylla sytë dhe ndëgjova që ulem në një shtratë. aty e kuptova që kishim bëritur në shtratin e ti. Pastaj ndi gjova që aj filloj të zhvishej e pastaj i bëri tsa hapa dhe mu ofrua. Më tha hape gojen, por mos i hap syt. Unë e hapa gojen dhe aj ma futin e goj, atë shkopin e ti, dhe i në gryk. Si të duket, më tha aj, ata në zë goja. Kur i hapa syt që tja shikoja shkopin, u gëzova të i mase. Kishte të mam as i shkopi që mua me pëlqen të shumë, të madh, të fortë, dhe i kishin dal damaret dredhe dredha. A ty doja që ta sfidoja vetën. Doja që të gjithë shkop ta afusja sa me thellë gry kestime. Arita që ta afusja deri të këfyti Sa që edhe sytë e mi me lëtuan, e pastaj, aj nuk me la që ta shioja edhe aj shumë, sepse me kapi me të dyja duart dhe filoj që të më zhvishte e të mi hishte robat e trupit një e nga një. Lehtas me shtriju aty, me hoqin nga shtrati dhe me shtriju në dysheme, dhe... Manguliti atë shkopin e ti për herë të parë. Murën që thë sigurisht që nga knajësia, aj ishte leshuar me të gjithë peshen e ti mbi mua, dhe nuk po me jepte fare hapsir as që televizja. Por, mjeshtri im kom shiu, vetëm punon të fort e me fort, duke ma futur, të gëzogu im që i rrithin lëngjet nga do. Me mahnis të menyra se si ma bënte, më shtrëngon të me duar si kur donëte të ma mërë të frymen. Aj ma bënte shumë ashpër, ma shqyën të zogun, dërsa un lutesha në vete që ai mos të lodhe i shpejt, por të ma bënte atë punën për orë të tëra. Nuk e dhja që atë e ditë a i do arinte që të derdhej gjasht herë brenda zogu tim. Ako më se dhja se qfar po me priste. Unë mendoja që a i mos ta kryen të shpejt, por në fakt a i ishte thjesht filimi. A i e kishtë ndar mendjen të mashqyën të zogun, diri sa unë të dorzohesha, pra ndaj kësë kësaj radhe me mori në krahet e ti me ngriti hopa dhe me dërgoj tek. Nëse doni të ndëgjoni historinë dhe i në fond, bëjnë një video në like, a nëse doni të përfundo historinë këtu, bëjnë subscribe. Të gjitha ta që duan të ndëgjoni historinë dhe i në fond, bëjnë like video